Hong Kong thì tôi đi. Sipo Mendo News 3. Vetëm pse e keni forcën shtetërore pas, na kërcënoni duke na thënë se pranojmë diçka që ka sjem, ajo je gabim. Shumë gabim. Sepse ata që luftojnë për vendin e vetë, për lirinë e ti, për popullin e ti, ata nuk mund të jenë terrorista. E si po mendoni ju, të pranojmë diçka që ka nuk jemi? Jo, zotri. E ju, që vroni, preni, grini, si t'ju quni ju? Fatziu, me shikojnë te me urrejtje të madhe. Por edhe mu, sa vinë te mu shtanë te urrejtja. Do dikur mu drejtua me fjallë, si t'ju quni me pyti. E shikova mirë, dhe ju përgjigja. Aslan me quajnë. Po mbi emri me pyti? Selimi i thash. Sa vite je i dënuar me pyti? 10 vite i thash. Me shikoj edhe një herë nga lulja e ballit e derit të këmbët, që donte të me përpinte, por edhe une të dy dritat e syve ja pikosa në lullet bollet dhe thoja me vete, si kur te kisha dikon në frontet e luftës dhe t'jemi boll për... Po, nejse. I thash, me denuat zotri, sepse kështu e deshi politika juaj. Fatzi vazhdoj dhe ju dritua shokut me syza, gatit e mjegulluara nga djersët. Si të quajnë ty e pyti? Na jeti thaj, me ngullë. Po mbi emri Hasani, ju përgjesin nga plumi pushkës. A i keni menduar, i thanë do një herë ju, zotri, se si do t'i kaloni këto 20 vite në për këto burgje? Shoku me syza shtoj buzqeshen dhe ju drejtua. Zotri, Kosova do të lirohet e une do të dal nga këtu, po nga këtu do të dal i tha. E në vend timin do të vjetë dikush tjetër. Dhe kështu Fatziu, të gjithë shok të burgut njën nga një, shkoj i pyti me të njëjtën pyetje. Dhe të gjithë ju përgjigjen, të gjithë ju përgjigjen pa ju trem as qërpiki i syrit. Të gjithë i thanë, na keni dënu vetëm pse jemi shqiptarë. E unë tash dua të shkoj. Dua të shkoj se kom për të bërë rrugë gjatë në kthesat këti shekullit mrapsht. Kom për të takuar me kolona krushish që vinë për të festuar mbi dhe e mbi atë dhe. Ne jemi të zgjuar dhe presim zërin kushtrimtar të legjendës që të ngrihemi edhe për te i varri të ngrihemi. Të gjithë do të rështohemi pas krushkaparit të liris. Për lindje në re që i thonë liri e Shqipëri. Sepse, kur Adem Jasharin ndroj jetë, ja shihni, ndek të ati lisi atje testament vari armen. Kur të dënë nevoja atë dhejut, të japim kuntin e jo mandaten.
saksisht në vurdhët Jugoslave, në periudhën Jugoslavise parë dhe Jugoslavise dytë, pra shqiptarët kanë qenë të dënuar me rreth 1000 shekuj burg. Se shqiptarët kanë prit keqe prej Serbisë. Ata Serbia as ka menu, as nuk menon, as ka me menu mirë për neve. Me qëndresën e tyre dhe motivimin, do të thosha që u kanë ndihmuar shumë edhe shumë të burgosërve të tjerë, të cilët duke marrë shembullin e tyre, duke parë shembullin e tyre të rezistencës, sigurisht që kanë kërkuar dhe kanë gjetur diku brenda vetes kurajon për të rezistuar dhe për të mbijetuar dhe në fund të fundit për të dalë edhe fitimtar mbi gjithë atë plojë që është luajtur ndaj të burgosërve shqiptarë. E vetmja arsye pse ndaj nesh zbatohej një politikë e tillë çfarë ose gjenocidale ishte se ne nuk ishim serb, nuk ishim të etnisë së tyre. Ajo ka qenë ndër krimet që unë e kam pa ose kem lexu ose kem kuptu dikun më të mërshme përveç Auschwitzit dhe Mauthausenit që ka mund tjetë një të mërë ndaj ebrejve ashtu si që ka bërë Serbia ndaj nesh. Me përgjësia them se ne gjithë të burgosit që ishim, kishim qenë të organizum, nuk e kishin frikën çka po ndodhet me neve, për neve ishte më rëndësishme më në fund po intervenon NATO dhe liria tani ishte afër. Jeta ishte asgjë në krahasim me arritjen e qëllimit. Kjo dëshmon se liria vërtet liria është paguar më shpejt se asnjë popull tjetër në Evropë. Asadzit e thonë, për gjithë ajo që kanë bërë, është shumë pak, po asadzit e thonë nuk pëndohëm për asgjë. Drejt liris për popullin e Kosovës ishte e gjatë e plot sakrifica. Për pjekjet për shlirim të mësuara e nisura herët, pengoheshin në gjdo form e pakursyër askë që fliste Shqip. Fatet të ndryshme, për cëllën të përndjekurit dhe të burgosurit politik shqiptar që me punën dhe gjithve primtarin e tyre dhanë kontribut të madhë kundër regjimit që pengonte gjithë qka që frymonte Shqip. Për masat e gjenocidit sërb ndaj shqiptarve ishin të organizuara dhe të institucionalizuara nga qarqet më të larta të pushtetit sërb. Këto masa u ashpërsuan veçanërisht pas ripushtimit të Kosovës dhe trevave tjera shqiptare nga Jugoslavia në nëntor të vitit 1944. Historia do të shënohet pas këtij viti me ngjarje të rënda që lanë gjurmë në mbamendjen e popullit shqiptar. Përpjekjet për ta ndaluar shtypjen dhe kërkesa e vazhdueshme për të jetuar si popull i lirë filluan të shpreheshin në demonstrata si ato të vitit 1968, 81, 89 pas heqjes së autonomisë. Vitet e 90-ta ndërkaq do të bënin edhe kthesën e madhe për rrugën e historisë drejt çlirimit të Kosovës. Burgjet në këtë periudhë ndërmjet dy luftrave botërore, sipas një matjeje, nuk e di saksin, janë diku rreth 300 shekuj burg. Vetëm ndërmjet dy luftrave botërore. Pa në burgjet jugoslave kemi diku rreth 300 shekuj burg. Por në Jugoslavinë e dytë ka më shumë. Ka shumë më shumë, ka lënë dy fishin. Saksisht gjendja është 666 shekuj burg. Pra, një shifër që nuk do të përballon të një popull jo me 2-3 milion, po dhe me 20-30 milion, po dhe qoftë edhe mbi 100 milion. Ka shembuj e shembuj pra të qëndrueshmërisë, vetë që pasaj shumë prej tyre edhe nuk e kanë përfunduar burgun, po edhe i kanë vitur në tortura pra, dhe në fund pra disa prej tyre edhe varët e tyre nuk i dim sot. Burgjet, këto që ishin të periudhës së pas nacional-demokratës, pra, ishte
ishte, dhe më thonë, brezi dhe maqit. Një brez shumë i ndjekur, pra, i me të shkasniqit dhe i të tjerve. Para tyre ishte një grup intelektualesh, pra, me Ali Aliun, pra, me Kadri Halimin dhe të tjerë. Dhe pas tyre, pasaj, vinte pra, brezi 68, po brezi 68, me qenë se ishte një levizje e madhe, si themi, edhe balkanike dhe evropiane, një levizje kryesisht për demokraci, dhe ne patëm levizje në 68, po ishte një levizje ma shumë se demokraci. Ishte një levizje pra kombëtare, një levizje për liri, dhe në kryeshtu për bashkim. Gjashtë të djetë të tërshi, nështë për krej këtyre brezave, kaloj pak ma letë. Ma letë, se ishte klima e tilë, ishte në ato spastrimet, si thonë, ndërmjeveti që i kishin vetë kreu i pushtetit qendror Jugoslav, pasa ishte një plenum i Brionë, ashtë quhuj, dhe e të tjera pra u kryua një klim pak ma nërishë, po me gjithat, robria vazhdante, dhe këto vitet 70, që ishin vite më nërishë, e që quen vite të mira, dhe vërtet kanë qenë të mira, po dhe të këqia, së dhe këso kohë kemi të kërë 800 vjetë burg politik, pra, edhe në vitë 7 vjetë, së dhe që Shqipja me letra, dhe më thonë, u brazua me gjuhën sërbokrate, pasaj universiteti u hapë, kishtë edhe punësime, u lirua flamuri kontar për përdarim, dhe ishin disa, po që krejt ishin kërkesa, dhe më thonë, televizës e 68-shit. Mirë, po Republika nuk u vanë, sepse klasa politike e Kosovës nuk ishte gashme për Republikë. Qysh në vitet 80-ta, unë si i ri në atë kohë, madje ende pa i mbush 18 vjeç, isha kyç në organizimet të asaj kohë ilegale, që si që ishin grupet e ndryshme, organizatet e ndryshme, patriotike, cilat vepranin dhe pregadisnin masat, për një kryngritje, për një zgjim, për të qliru nga dhuna, nga terrori, jasaj kohë dhe mos barazia. Demonstratat e vitit 1981 ishin një shpërthim gjithë popullor dhe unë në Glogovc e marë një rëll të cilin nuk ma kishte caktua askush. Më kujtohet që tërheqë vëmendjen, hypa mbi një automjet një profesorit që ishte aty, e kishte lënë automjetin aty, hypa mbi atë automjet dhe fillova t'i thrasë nxënësit dhe profesorit që na bashkoheshin në demonstrat, pa qka se dija se tani më isha unë një target legjitim për t'u arrestuar. Nuk arrestova atë ditë, filloi protesta e demonstrat u bën madhështore dhe ishte një ndër demonstratat më të mëdha të asaj kohe që organizoheshin, e mund të them që edhe për ka numri, për ka shtrirja, ishin gati sa edhe në qytetet e mëdha. Pas dy dite arrestohem dhe fillojnë procedurat hetimore, ndajmeje, ishin pak të habitur edhe punëtorët e udbes, udbasht, që na marrshin në pyetje si ka mundësi që unë një 18 vjeqar të kem një intuit tillë dhe të arsytoj kërkesën për Republikë dhe kërkesat tjera që ishin kryesisht ishin kërkesa politike për barazi me kombe tjera dhe Republika tjera. Me njerë mas demonstratave, pra, ditën e pranverës, 21 mars ka qenë, jam Burgos. Dhe... Qështë e vërteta, unë kam pas kontakte me ilegalet. Kam pas. Edhe kam bështet, po ajo që është, dhe më thonë, esenciale, se e morë dhe vetë në aktivitet. Shembol, një ka qenë, nështë unikat,
reagimi që kam bo kundër redaktorit Borbës, Branko Lulliç, i cili një faqe, ajo, si ka qenë Borba e madha, një faqe të gazetës ka shku kundër shqiptarëve, kundër kërkesave trinise, kundër popullit tonë. Gjithat pa vërteta. Nuk mujtja me ju përmbajt, dhe në gjuhën e ty në bile, kam shku në gjuhën serbe, ja kam si përgjegje. Ajo ka qenë, ka shti ata me dyshu se unë jam edhe krijues të asaj organizate, për këmë lëshejo quj. Agim Leci kishtë 18 vjetë, ashtë sa dërun Agim, tham dërun 15 vjetë. Thash, për ti 18 kishtë qërë 15, 15 thash. Tham ka linë një djallë, një vla, tha, edhe, tha, janë gjesin, tha, e në zafësarën mua, tha, bëzam e cënë, e rëkonë shumë djallë i mirë, rëmet shpiti, po që atina ka, o shumë, shëkonë, edhe rëkonë shumë azminë. Por, Levizia Kombëtare nuk është ndalur. Levizia Kombëtare ka vazhduar rrugën e vetë, ka vazhduar guximshëm rrugën e vetë. Them që në gjatë asaj kohë, kam taku shumë njerëz, e që ishte pasuria më e madhe shpirtërore për mu, takosh aqë shumë njerëz në përburgje që kanë një qëllim. Pas 6 vite, masi mbaraj 6 vite, por, dalë, në vinë Kosovë, por, si të thamë, një pjesë e madhe e të burgosurve kishin mbetë ende në përburgje për shkak të dënimeve të ndryshme drakonike që kishin marrë, por edhe të tjerve që ishin burgos më vonë, edhe pse isha, si të thamë, në Kosovë i lirë, nuk isha i burgosur, po ajo ndjenja se dikush është ende atje të përcjell gjatë gjithë jetës, gjatë gjithë kohës. Kështu që nuk e ndija edhe atë shumë atë farë ndjenje të qenit i lirë. Pa qka se edhe këtu nuk ndija është i lirë nga i burgu i madhë që i kishtë ndodhë dhe po i ndodhë Kosovës. Njëherë, Gurë Prishtinës 3 muaj më kanë lanë lidhë në Hekëra, edhe detrarja e mbyllu më shpër plakë, mësë me hi drita heqë. Mësë me ditë asë kurë dritë, e kurë ditë asë kurë natë, tamam. 90-ën kam dalë për burgut. Kam qëndru afer 90. Vitet e 90-ta në fakt do të shënojnë vitet më të rënda për popullën e Kosovës, gjetur për balë dhunës e represionit të aparatit shtetror, të dëbuar nga puna, të privuar nga arsimimi, e pat të drejta elementare, si kur të mos mjaftonte ndaj popullit të Kosovës, filluan masakra e vrasje të organizuara me qëllim dëbimin dhe eliminimin e çdo përpjekje për liri. Serbia suprimoi edhe atë autonomi që kishim, madje ndërmori masa segreguese duke i përjashtu punëtorët nga puna, duke i përjashtu nxënësit nga shkollat publike, studentët e gjithashtu. Fillova të mendoj se prap nuk ka përfundu asgjë, për kundrazi është momenti që të angazhohem e të bëj punë që mendoja se ishin dobishme për të realizu edhe për të arrit të liria Kosovës. Angazhohem në një grup ilegal të asoj kohë, por që unë besoja se kishte mbet rruga e vetme për të arrit lirin e Kosovës, sepse në program kishte mënyrën apo parimet për lirin e Kosovës parashihej me luftë. Një vit pasi isha antarësu në atë organizatë dhe burgosëm, dekonspirohëm dhe si rezultat i saj arrestohëm në janar të vitit 1997 dhe prapë burgu ishte destinacioni
ku përfundoj pas arrestimit. Natyrisht se përveç torturave, përveç atyre mosave që ishin më tani të njohura për mu, që ndërmerte Udba, ishte një merak i madh për mu, pse nuk i ndërmora mosat që të mos bia në burg, por të vazhdoja aktivitetin që kisha fillu mu për organizim të luftës. Një rast tjetër Aslani më thotë që pos, e pas që kur rast në dorët e policisë serbe, e pas që ushtria shërimtare e Kosovës met me një ushtar më pak. Edhe kemë kalon shumë përshtypje se më të vërtet Aslani nuk e prekupon të fort burgu që ishte në burg të Serbijës, po e prekupon të pëse nuk po mund të të jepë ma kontributin e vetë për ushtrimi shërimtare e Kosovës. Në mesin e qindra të burgosërve ishte edhe Hajdin Rama, apo i njohur si Dajadin, i cili nuk kurseu as vetën as familjen për çështjen kombëtare. Sot, pas vdekjes së tij, rrëfen me krenari i biri i tij për guximin dhe idealin e parë të tij dhe të gjithë shqiptarëve në atë kohë. Baba Hajdin, në fund të vitit 1993 kam bisedu me Gjeladin Gashin, komandant Plakun, që Kosova do të ketë një organizatën që do të veprej edhe të punej për çështje kombëtare. Edhe i ka thonë që Dajadin të nëse hinë këtë, dhëtë me kuptu që është shumë punë e vështirë. E ki veç një djallë. Munët me të pritë burgi. Munësh më vëra ti, munësh më vëra edhe djallë jetë. Është punë e vështirë. Edhe baba ju ka përgjegjë, baba Hajdin, nëse ka punë e vështirë, aty më ki. Baba ka pasën fatin si kur gjithë shqiptarët që kanë përjetuar dhunën brutale dhe represionin që ka bon aparati shtetëror instaluar nga Miloševiqi në vitet e 90-ta ka pas fatin edhe baba jam ta përjetë e jadon. Tash jenë në shpinë e vjetër që bashkë në këtë vend këtë veprimtarin e legales të ushtrisë shqiptare mund këtë vend këtë e ka organizu edhe ka ushtru Gjeladin Gashi, komandant Plakun. Kjo derë ka qenë gjithherë e hapur për levizjen dhe për shlirim të Kosovës. Edhe nuk do të mbyllet asnjëherë. Gjithherë ka qenë e hapur dhe do të jetë. Në këtë burg, do të ndodhin krimet më makabre që vështirë se mund përshkruhen. Thëmbjetuarit e kësaj masakre i kanë të paharruara kujtimet dhe ato ndjekin për ditë shmërin për të rikujtuar se cili ishte çmimi i lirisë. Ishte të mërshme. Ajo nuk ka mundësi të përshkruhet, nuk ka lapë si mundë përshkruhet në gjendje shpirtërore të njerëzit kur hynë mrena me një burg, kur para një vjetë e gjysë ose dy vjetë e këshin torturu, këshin vra. Ne jemi burgos në 97-ën dhe gjendja e luftës në ka zënë pjesë të burgjeve dhe nga Kosova na kanë larguar në 98-ën, në qeshorë, me 16 qeshorë, na kanë qunë burgën e Mitrovicës së Sremit.
Ati kemi përjetuar gjitha ato torturat e dhunshme ndaj burgosëve politik shqiptar dhe ndaj shqiptarëve në përgjithësi, nga stafi i burgut prej gardianëve deri te drejtori vet personalisht. Atje na kanë nxënë edhe 24 marsi i fillimit të bombardimeve të NATO-s mbi Serbinë. Pas disa dita, po vetëm 3 ditë para bombardimit të NATO-s, ne kishim një radio, ishim dikun rreth 30 vjet fillimisht, pastaj arriti numri në adhëm tim deri në 43 vjet dhe kishim sadopak informacione përmes lajmeve serbe që nuk po rreth marrveshjes, nuk kishte ndeshur Serbia dhe pritej bombardimet dhe mu vetëm 3 ditë më herët më kishin dërguar në vetmi, më kishin montuar përmes të një ordinere shqiptar që kishte shpif gjëja se unë kam dashur të organizoj diçka nga burgu dhe na kishin dërguar mu dhe një shok të burgu Shkëndzen Zariqen në vetmi dhe çdo ditë do më gjatë atyre 3 ditë 3 herë dhe 4 herë ditë na torturojshin fizikisht dhe kur filluan bombardimet na kthyen neve në dhomë me shokët dhe të fundit që e sallën ishte edhe profesor Okshini i cili deri në atë kohë ishte në burgun e Sremit me të burgosur ordiner dhe na grumbulluan të gjithë në dhomë dhe normalisht sado që ishim të rrezikuar sepse granatimet filluan edhe në Mitrovicë dëgjoheshin dhe në mbrëmje kur u dhe zda alarmi na merrin dhe na çonin në podrumet e burgut. Me përgjithësi e them se ne gjithë të burgosit që kishim qenë të organizuar nuk e kishim frikën çka po ndodhet me neve, për neve ishte më rëndësishme se më në fund po intervenon NATO dhe liria tani ishte afër dhe nuk ishte shumë rëndësi jeta jonë. Më rëndësishme ishte që liria po vinte. Me 26 prill na urdhëroi të përgatitemi, të bëhemi gati me teshat tona dhe do të lëvizemi. Na hypën në autobus, u lidhën bashkë me Bejrush Gjemalin në një me pranga dhe na vazhduan me autobus për burgun e Nishit. Gjatë rrugës nuk kishim idenë ku na qojnë. Gjithni në ide tona u përmbjith ajo që do të nga ndrojnë, jenë bë marveshje, jenë bë zgjidhje, do të nga dëpërtojnë në Shqipëri, do të nga qojnë dikun, dhe nga nalën në burgun e Nishit. Edhe në burgun e Nishit, mbrim afër mbrëmjes, edhe aty ka fillu një represion i jashtëzakonshëm, i tmerrshëm ndaj nesh. Me 29 mbrëmje kemi mbrin në Dubravë, edhe nga burgu pavionit B, ne mund të shihnim edhe bombardimet që mund të ndodhin ose që ndodhin jashtë në Kosovë nga aeroplanet e NATO-s. Neve na kishin dërguar aty mish për top. Pra, kishin shfrytzuar gjatë asaj kohë ato objekte si bazë ushtarake, policisë speciale dhe të ushtrisë dhe në hartat apo në databazat e NATO-s ai vend figuronte si cak legjitim për të goditur për shkak se aty kishin zhvilluar aktivitete forcat speciale policore dhe ushtria. Një ditë prej ditës ata u afruan dhe me datën 19 maj filloi bombardimi i pavionit C. Ran 3 bomba mbrenda burgut, mbrenda rrethojave të burgut në pavionin C dhe ato e shemën pllakën dhe aty u mbytën ose nga pllaka 3 burgosur. Dhe disa të plagosur. Gardianët dulën jashtë dhe ne ishim pjesë e asaj gjendje të merrit se nuk dinim çfarë po bëhet. Në momentin kur ishim para dilemës si të veprojmë, Dena ite para neve dhe thotë që vëllezër ne sot po vritemi, por gjaku i do të sjellë lirinë e Kosovës dhe ishte një definitivisht një motiv jashtëzakonshëm sikur të gjithë u bindëm se ne po vritemi, po me gjatë liria Kosovës po vjen, kemi fillu të përqafohemi dhe të marim halalin të them e shoqirshojt dhe po shkonim drejt zdekjes. Me këtë emocion të nesrit me 21 maj, rreth orës 10 në obor të burgut ka fillu bombardimi
dhe jenë plagos dhe në bra nga bombardimet nga aeroplanet e NATO-s mbi 20 burgosër. Në momentin që NATO e kuptoj se aty diçka nuk ishte në regull, pra e kuptoj që kishte rënë Gratskën e ngritur nga Serbia, atëherë filloj zbatimi planit B, i cili ishte për të ekzekutu sa ma shumë të burgosur, për të vrarë sa ma shumë të burgosur dhe fajin t'ja adresonin NATO-s. Me 22 muaj, më ngjesin e hershëm, në kanë thirë, të rënditimi të pusha e sportit, se aty do t'jetë nuk ka më kushtet të qëndrojnë, dhe duhet bëhet një numrim dhe duhet në të levizim nga këj burg. Burgosit si të burgosit zbatojnë urna. Dhe ne umbledhëm të gjithë tuja, rrëth në bi 600 burgosër, rrëth 900, diku 1000 kemi qenë gjithë, imi mbledhë në resht të fusha sportit. Moment që imi mbledhë, imi ofër, karakollit, aty ka fillu gjujtja me pushka mitrulez, me automatik, me bomba, me mina hels nga anash, mbi të burgosërit që ishim tubë. Ajo ka qenë një lemeri, një masakër dhe bini njerëzit shtojnëshin për toke për dhe pandjenja.